Dashur, shokë dhe shoqe, populli i Tiranës dhe gjithë Shqipërisë, të nderuar miqë shokë përfaqësues të partive motra. Shqipëria e tërë sot është në festë, me mendje dhe me zëmër populli ynë në këto qaste feste, kujtojnë 8 nëntorin e vitit 1921, kur në një shtëpi përdhese të Tiranës kuqe, nga gjiri i popullit kriangritës me pushkë në darë, me ideali në lirishtë. Nga gjiri i popullit kriangritës me pushkë në darë, me idealin e lirisë në gjithë, e mbrojtur me idetë marxizmit, leninizmit, linte partia komuniste Shqipërisë, linte partia komuniste Shqipërisë, sot e lavdishmja, heroikja partia punës, frimëzusja organizatore, dhe u heqse e të gjitha fitarjeve të popullit tonë. Para shokë dhe shoqe, për të quar hymën revolucionare, marxiste, leniniste të kongresit 5 partisë, në çdo skaj të theu tonë. Roftë 25 vjetori i themelini të partisë heroike të punës, u heqse organizatore e të gjithë fitarjeve.